Shumica vështirë sepse pjesëmarrja Ata në që kanë votime betur, nuk qe as shumica, eksakt. Pra këtë doja t'ju thoja. Në fund fare ditës, ajo shpreha është e qartë që vendos shumica atyre që paraqiten. Dhe ndërkohë që ata që nuk paraqiten nuk kanë pasur një zë. Tani, këtu ka dy probleme. Një problem. Ajo duhet ishte pastaj, le të themi, puna e fortë e Belinkëlliçit, ata që nuk paraqiten. Që ti bënte ti para të paraqiteshin. Është dyfisht, Ju a shpjegoj unë pse është dyfisht. Patjetër, këtu ka një nevojë që të bëhet kjo analizë që ju sapo përmendët, ëh, duhet ta bëj shtabi i Zotit Kliçi këtë lloj analize që ku si qysh tek e me radh. Patjetër, ka pas një lloj vaksie, s'mund themi neve që ka qenë ka pas fushat atjera kanë qenë shumë të ndezura dhe kjo është vërtet dhe u fsheh problemet që kishte Tirana dhe problemet që kishin qytetarët, që ishin shërbimet, u shem pas luftës politike, dhe sepse gjithë diskursi u bë në nivel politik dhe u shuf në nivel ndërkombëtar, kur neve flitëshim për ujin, për ajrin, për çerdhen, për kopsin, për trafikun. Që s'ka asgjë politike këtu, se këto i kemi të gjithë njësoj, s'pyt njëri në trafik, kjo është korsia socializve, kjo është korsia demokratve. Gjithë njësoj aty në mesje. Iku kjo pjesa, sepse nuk du të hargjoj kohë publike për gjërat qarta. Kemi dy elemente të rëndësishme. Kemi një element edhe ky parimor dhe i shkruar në kushtetut, që është e drejta e votës për çdo qytetar shqiptar, pavarësisht se ku ndodhet ai. Pra, ne u kemi hequr, është i vetmi shtet evropian që nuk lejon qytetarët e vet të votojnë nëse ata ndodhen në një shtet tjetër. Nëse ndodhen diku tjetër, në një vend tjetër, në qytet tjetër, nuk votojnë dot dhe janë automatikisht të përjashtuar. Si rrëdhoi, një përqindje e madhe e tyre, pa tjetër, ka pamundësi dhe pa aftësi për të arritur për të votuar, së sja lejon. Faleminderit shumë, gjitha tyre që fluturuan apo udhëtuan drejt bashkive të veta për të ardhur për të votuar, për të ushtruar drejt në votës. Por, është detyrë e këti shteti këtu, t'i garantoj shtetas vetë, mundësin e votimit atje ku ndodhen, si që bën edhe Kosova, shtetë shqiptar me 15 vjetë histori shteti pavarur, e bën pas një lloj pike e problemi. Ky shtet këtu i oni nuk e bën dot, pra o janë pa aftë ose duan ta bëjnë se nuk ka mundësi tjetër. Është një thirrje e madhe të zbatohet ligji dhe kushtetuta, pavarësisht se kë votojnë ata, njerëzit kanë drejtën e votës. Ky është një element, sepse një përqindje shumë e madhe, ne dimë që jemi një popull shumë emigrant, pra kemi përqindje shumë të madhe njerëzish jashtë që zbatojnë dot. Elementi dytë, ndër ata që ishin pranishëm, kjo ishte pyetja juaj, në mënyrë të veçantë, ndër ata që ishin pranishëm, po kishte ngurrim, dhe kjo është pjesa e analizës që ne do bëjmë.